Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkon arrestimin e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri duke paralajmëruar publikimin e fakteve që vërtetojnë lidhjet e tij me kushëririn Mojsia Bilaj që u kap të hënën në Itali për trafik droge. Pyetja që sot shtroj është se çfarë pret Edi Rama t'i vëprangët, t'a arrestoj e t'a ekstradoj në mos t'a gjykoj këtu në Shqipëri Sajmir Tahirin si një ndër kapitenët kryesor të trafikut të drogës në 4 vitet e kaluara. Natyrisht, Edi Rama e ka mbrojtur Sajmir Tahirin. Edi Rama e ka bërë këtë me vetdije të plot, sepse paratë e drogës dhe muskuli kriminal i bandave kriminale është përdorur nga Edi Rama bashkë me Sajmir Tahirin gjatë zgjedhjeve të 2015-s dhe në veçanti zgjedhjeve të 2017-s. Basha tha se shqiptarët kanë sot dy rrugë, o të durojnë realitetin që po imponohet ose të ngrihen e të kërkojnë të drejtën legjitime për të mos u qeverisur as nga bandat, as nga ministrat, as nga kryeministri bërë njësh me ta si pas ti. Është ora e vendimeve të mëdha, por sot është dita që Sajmir Tahiri të arrestohet dhe procesi gjyqësor ndaj ti të nisë pavones. Faktet janë publike, provat janë në tavolinën e Edi Ramës e me siguri do të bëhen publike në orët apo ditët në vijim.